Mimbra Mabano. E një rëtësh e sport ka transmituar si ndeshjet e ekipit kombëtar të femrave, po ashtu edhe ndeshjet e vllaznis në Champions. Megjithatë, përsëri duket sikur s'ka vëmendjen e duhur futbolli i femrave. A ka në planet e afërta rëtësh e sport që t'i japi akoma më shumë vëmendje na zbulon diçka? Po, patjetër, mirëmbrëma të gjithëve. Kjo është e vërtetë që transmetojmë ndeshjet e ekipeve kombëtare të femrave edhe të vllaznis që na ka bërë krenar këto sezonet e fundit, por në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, RTS Sport së shpejti do bëjë një emision të dedikuar futbollit të femrave të përjavshëm. Dhe ndoshta japim vëmendjen e duhur edhe këtyre gocave që luajnë futboll. A jemi rregull në federatën? Mirë, e zbulojmë se cili është topi i art për sezonin 2020-2021? Me votë të unanime, Megi Doçi. Megi Doçi është topi i art në futbollin e femrave për sezonin 2020-2021. Ndërkohë që ajo ngjitet, ndjekim klipin e përgatitur për të. Megi Doçi. Top i art për sezonin 2020-2021 në futbollin e femrave. Kapiteni i ekipit kombëtar dhe lidere absolute e vllaznisë. Katër gola këtë vit me Shqipërinë në kualifikueset e botërorit dhe futbollistja me personalitet që dalloi kundra Juventusit. Simboli i futbollit të femrave në vendin tonë. Unanimisht, ajo është Top i Art 2021. Megi Doçi, Top i Art 2020-2021. Jo vetëm golat i kishe më të bukur se çuni, po edhe festimin e golit. Urime. Top i Art që dorëzohet nga kryedaktori i RTS Sport, që është edhe organizatori i këtij eventi së bashku me Federatën Shqiptare të Futbollit. Urime Megi. Përshëndetje dhe mirë mbrëma gjithëve. Është kënaqësi të jem sonte mes kampionash. Në fakt kam shumë emocione. Du të falenderoj shoqit e ekipit që më kanë ndihmuar deri tani gjithë. Du të falenderoj gjithë specialistat që më votuan. Falenderoj stafin teknik dhe drejtues të ekipit Vllaznia me krye ekipit, me krye presidentin Matia që është ken personi kryesor që më ka dhënë dorën kur unë nuk isha askush. Du të falenderoj po ashtu edhe Radio Televizionin Shqiptar si dhe Federatën Shqiptare të Futbollit që na vlerëson me këto çmime dhe dua të them dhe një falënderim shumë i madh shkon për familjen time që më mbështeti gjithmonë pavarësisht gjithë pengesave që kisha dhe këtë trofe ja dedikoj nënës time për gjithë ato mungesën dhe sakrificat që kanë bërë për mua. Në fakt, këtë çmim shkon për gjithë ato femra që nesër pas nesër duan të tregojnë vajzave të tyre historitë femrave të forta që përballën botën dhe të më tërë kam shumë emocione. Ka gjë, mërë frimë them edhe qojë dhe në fund se përë ishte një mesaj vërtet shumë i rëndësishëm. Të tregojnë vajzave të tyre historitë femrave të forta që përballën botën dhe jo ato princesha që presin princin e tyre të shpëtoj. Ju falenderoj gjithë. Bravo Megi, bravo. Do të kitë të ambërtit kësishtë të merituara urime dhe njëherë Megi Doçi, Top i Art për sezonin 2020-2021 në futbollin e femrave.